Edhe ç'a ti bënin breshën? Erdhi breshë. Jo. Aty nuk është breshë, janë breshëri Kalashnikovës, dhe breshërit e Kalashnikovëve vijnë për shkak të një situate që ka ndodhur më përpara. Pra nuk është zgjidhja e parë arma, por arma vjen si pasojë e një problematike që krijohet. Artan, duhet ndalem në një temë që ne kemi diskutuar shumë herë në këtë studio. Pa prekshmërinë e Dubajt. Duket se ra apo jo? Me ekstradimet e fundit të dy prej figurave të njohur. E kam ndjekur me vëmendje ngjarjet e javës kaluar, sepse një ditë më parë sapo kisha publikuar faktin që Interpoli dështoi të ekstradonte nga Dubai Durimbamit, i cili më mbrapa u tha që është në një mas sigurie arrest shtëpie, nuk ka arrest shtëpie. Okay. Në Dubai je mbikëqyrur nga kamerat e sigurisë. Është një vend që ti, po them, edhe nëse je në atë rrugën e gjerë që e kanë ata gati me 8 korsi në krah, pra për të lëvizur nga Marina e Dubait për të shkuar deri te Burj Khalifa, nëse ti e kalon me 10 ose 15 kilometra, ty të vjen një Bugatti ose një Ferrari. Pra policia atyre është në tjetër standard, tjetër nivel. Ata kanë në forma të tjera të monitorimit. Pra kanë forma inteligjente. Ajo që ne e përdorim shpesh tu inteligjenca policore, ata e kanë inteligjencë vërtet, nuk e kanë inteligjencë, ëh, si ne. Në thonjse. Dhe rregulli e tij është shumë i qartë. Pra ka personazhe të tjera që janë Plaren Dervishi është ndaluar të paktën me stadium për ekstradim dy herë tjera. Julian Meçaj sapo kishte dal. Pra, ata kanë një procedurë fikse. Të fillimisht të mbanin 40 ditë sa krye procedura dhe ai donte dinte ku je, ku jeton, me kë jeton, çfarë të ardhurash ke për të qëndruar në Dubai. Në Dubai dhe të bënte të qartë në Dubai sepse dole nga aty po të kapte Abu Dhabi të paketonin ata të tjerët, por ti do të rish vetëm në Dubai dhe ata të ta bënte të qartë që ti je mbikëqyrur në çdo moment. Ata e dinë se kush je. Të komunikojnë çfarë rregullash kanë ata. Dhe në moment që ti shkel ato rregulla, ata të bëjnë të qartë pasojat. Nga janari këtij viti ka ndryshuar, nga 40 ditë ka shkuar në 60 ditë. Prandaj Durimbami qëndroi 60 ditë. Në fund 60 ditëve, të 60 ditëve, edhe mbas kërkesave që bëri Shqipëria, nuk u mundësua ekstradimi i tij, sepse Dubai ende, edhe pse ka firmosur me disa shtete, e kanë firmosur Emiratet në fakt, me disa vende europiane, ata ende po qëndrojnë fort, dhe nuk e kam thjesht për shqiptarët, e kam për gjithë të tjerët, dhe ende nuk po lejojnë ekstradime, ekstradime të mirëfillta, që ti kapesh me një urdhër të Interpolit, të komunikohet akuza dhe më njëherë në bazë procedura lejohet ekstradimi. Në rastin konkret të nesërmen e kësaj që ndodhi me Durimbamin, në fakt Durimbami kishte ndodhur mos gaboj 24 orë më përpara, sepse dhe unë e padavonu pak për ta konfirmuar që a është vërtet që ka dalë apo jo. Ne u vëmë në dieni dhe drejtori përgjithshëm i policisë shtetit u tregua shumë diskret dhe korrekt që datë deklaratës për shtyp nuk e përmendi në asnjë moment fjalën ekstradim. Ai tha ne kemi në ambientet e drejtorisë së policisë dy persona shumë të njohur botës krimit dhe ndaj tyre po finalizohet masa e sigurisë arrestit me burg, sepse ata ishin nën arrestin me burg, pra nën masën e sigurisë, por nuk e përmendi fjalën ekstradim. Nuk e përmendi, jemi korrekt. Pra ai nuk tha në asnjë moment që kemi të bëjmë ekstradim. Por në media ju dha po nga policia që të lihet nuk kuptoi dhe kjo për të mbuluar edhe pjesën e dështimit me Bamin që këta janë ekstraduar. Në fakt as Plaren Dervishaj dhe as Julian Meçaj nuk janë ekstraduar. Por çfarë ka ndodhur? Nuk janë ekstraduar. Plaren Dervishi dhe Julian Meçaj janë sjellë në Shqipëri për shkak të shkeljes që kanë bërë ata të rregullave dhe ligjeve që ka Emirati i Dubajt. Më konkretisht, në mos gaboj në fundin e muajit korrik, ka patur një ndeshje boksi e cila është reklamuar shumë edhe në mediat shqiptare, e i boksieri shqiptar me një boksier të huaj, nuk e se kam ndjekur, ndeshja është transmetuar edhe në televizione. Dhe kjo ndeshje është realizuar në një ambient në Dubai, ku ka patur një pjesëmarrje shumë të madhe të shqiptarëve, mes tyre dhe personazhe të tilla që jetojnë atje. Dhe ne dimë që aty është një komunitet shumë i madh, e kemi thënë shumë herë, se prandaj ka rënë niveli në Shqipëri ngjarjeve të tilla, sepse janë të gjithë atje. Dhe janë atje, edhe pse janë kundërshtarë, nuk reagojnë dot.
dhe ne kemi bërë qartë. Gjatë atij aktiviteti ka patur shumë shqiptarë. Dhe në atë aktivitet janë përplasur shqiptarë që cilët kanë patur probleme të mbartura. Bëhet fjalë për një person i cili është pjesë e grupeve të kryeqytetit, i cili ka patur më përpara ka patur njohje me Plaren Dervishin dhe me Ylian Meçajin, më mbrapa kanë patur një përplasje. Një konflikt me një pjesëtar tjetër të grupit. Jo drejt për drejt me. Jo me Plaren Dervishin. Me sa duket aty janë përballur fizikisht, janë goditur fizik, ka patur përplasje fizike, pra autoritetet e Dubajit kanë arritur të provojnë që ka patur një sulm, një agresion fizik ndaj këtij qytetari, i cili më mbrapa ka shkuar dhe ka bërë kallëzim. Dhe për shkak të këtij kallëzimi që ka bërë ky personi nga Tirana, thash nuk duhet t'ia pemrin sepse vazhdon të qëndrojë atje, po është pjesëtari një nga grupeve të njohur të qytetit, për shkak të këtij denoncimi që është bërë, autoritetet e policisë së Dubajit ka bërë verifikimin me kamerat e sigurisë dhe ka rezultuar që denoncimi që është bërë është i saktë dhe ata kanë shkuar në vilën apo në banesën ku qëndronte Plaren Dervishi, e kanë marrë, mos gaboj e ka marrë diku rreth datës 6 gusht, rreth datës 6 gusht, fillimisht aty kanë gjetur një arsye që ne po të marrin që mos ketë një goditje ndaj teja, atë që ai paraqiti në gjykatë, dhe ja ka bërë të qartë që ka shkelur rregullat. Pra i është thënë. Po po, ai është bërë i qartë dhe për këtë shkak ai do të riadhësoj. Dhe është bërë riadhësimi i tij, duke e deportuar në Rinas, në Shqipëri. Pra ai nuk ka ardhur me mas ekstradimi. Ai ka ardhur për shkak se shkeli ligjet bashkë edhe me Ylian Meçaj, kanë mbrapa, sepse kanë shkelur rregullat e qëndrimit në Dubaj. Të dy kanë qenë me leje qëndrimi të rregullt në Dubaj, me adresë të fiksuar autoritetit, dinin ata janë njerëz që autoritetit dinin se ku rrinin, sepse i kishin ndaluar herë tjetër. Thash Ylian Meçaj para 3 muajsh ka dalë për herë të fundit për shkak se ishte arrestuar për llogaritë Interpolit. Pra në rastin konkret nuk kemi të bëjmë me ekstradim. Gjë që do të thotë që edhe personi që u kap, dje unë po në studio këtu të ju kam thënë që ndodhe në Dubaj, bëhet fjalë për Edison Reçin, edhe i personazh që ka dalë te dosja e fundit revanshe, por është shumë i njohur, nipi i Kastriot të Reçit, pra i përfshirë të ngjarja ndaj prej gjinit tek ura e Irfan Tominit, për që ishte më tepër duke si ngjarje terroriste, në ndos eksploziv në një automjet, ku aty mund në urë kishte shumë qytetarë tjerë, që mund për fatë mirë spati pasoja më të rënda se e që pati. Dhe do të zgjasë një ta gjë, nëse shikoni, pra të ndisi gjithë rastet e fundit, aty e mbajnë 60 ditë, është ndryshuar thash rregull, nga 40 e kanë çuar gjithë. Është thënë që është ndaluar dhe Marek Glenn Haka, por më rezulton që nuk është ndaluar në Emirate. Emiratet kanë ose më saktë Dubai ka një edhe i kat të ekspozuar qartë, i ka me detaje, di çdo veprim që bëjnë ata në Dubai. E kanë në vëzhgim. Dhe aktualisht aty me sa diun nën mas sigurie ndodhe vetëm po për ngjarje të ngjashme. Pra për shkelje të rregulla, për një konflikt, ndodhet vetëm Eldi Dizari, dhe ai rrezikon të deportohet dhe edhe me sa dijon edhe Belgjika dhe Italia, antimafia kryesisht Firenzës, po bëjnë luftë me autoritetet e Dubajit që ta marrin.